Përshëndetje, mirë se vini si çdo ditë në ekranin e Top Channel, vetëm në shtëpinë tonë. Ne jemi këtu për t'ju dhënë këshillat e duhura për një jetë të bukur e të shëndetshme. Mirëmëngjesim, mirë se keni ardhur, edhe si çdo herë tjetër na keni gjetur në shtëpinë tonë me kuzhinën tonë, me receta praktike dhe me Shef Arvi. Shef Arvi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni se ditën sot? Jo shumë i ngarkuar, mirë, qetë dhe me një dëshirë të paimagjinueshme sepse kemi sot të bëjmë atë egërsinë e natyrës, të thonjë se egërsinë e mirë. Do të flasim pikërisht për mollën e egër. I kemi shtruar në tryezë, në të gjitha format që ajo mund të gjendet në treg, por edhe mund të konsumohet. Sigurisht Shef Arvi do të jap edhe më shumë bukuri, hijeshi, por edhe shije, ajo çka është më e rëndësishmja. Fillimisht do të ndalemi tek historiku i mollës së egër, e cila fillimisht është përdorur në fakt në formën e lules për faktin se ka një lule shumë të bukur si trëndafil, por ndërkohë është përdorur gjithashtu edhe për të rritur pjellurin tek mollët e ëmbla, tek mollët që ne përdorim më së shumti, kështu që por molla e egër ka edhe vlera të veta shumë të rëndësishme. Meqense është hera e parë që e prekim, ndjekim historikun e saj. Një moll në ditë mban mjekun larg nesh. Me sa duket kjo thonjë e vjetër për efektet pozitive të këtij fruti vlen edhe për mollën e egër. Ky frut i vogël me shije më të thartë se mollët normale njihet me termin botanik malus dhe është pjesë e familjes trëndafilore. Ka rreth 20 lloje të kësaj bime që gjenden në Europë, Azinë Perëndimore dhe Amerikën e Veriut. Ekzistenca e mollës së egër daton në periudhën neolitike. Besohet se rreth 6000 vite më parë njeriu filloi të kultivonte këto pemë, por ende nuk është provuar se mollët që mbillen sot janë pasardhëse të mollëve të egra europiane. Pema e mollëve të egra e ngjan shumë pemës së mollës së kultivuar dhe ndryshimi i vetëm qëndron tek përmasa dhe shija e frutit. Pemët e mollëve të egra fillimisht janë përdorur si pemë dekorative, pasi ato çelin lule dhe fruta të bukura. Shumë fermerë profesionistë zgjedhin të rrisin mollët normale pranë mollëve të egra në fermat e tyre, në mënyrë që të përmirësojnë prodhimtarinë e tyre. Lulet e bardha në ngjyrë rozë që çelin në pranverë kthehen në fruta të vegjël të verdhë ose me nuanca të kuqe. Pemët e këtij fruti shkojnë nga 1 deri në 5 metra dhe mund të shkojnë deri në moshën 100 vjeçare. Për shkak të shijes së thartë, nuk konsumohet në shumë vende. Në Zvicër kjo është një bim shumë e rrallë. Në disa kultura të Azisë Juglindore ato konsumohen me krip, me spec djegës ose me salcë karkalecash. Uthulla që përftohet nga molla e egër është përdorur që në kohët e Hipokratit për të shëruar shumë sëmundje. Ndërsa gjatë kohës luftës civile në Amerikë ato janë përdorur si antiseptik. Uthulla e mollëve të egra mund të përdoret për përgatitjen e sallatave, por gjithashtu mund të konsumohet e holluar me ujë për arsye shëndetësore apo kozmetike. Uthulla është nën produkti kryesor i mollës së egër, por me to mund të përgatisni edhe një recel shumë të shijshëm dhe ta bëni pjesë të recetave tuaja. Kemi ndjekur kështu historikun e mollës së egër, na njohi me detaje të imësishme mënyrën nga ka ardhur, si është kultivuar dhe tjera me radhë. Tashmë jemi vendosur pranë tavolinës së kuzhinës, do të shohim se si do të bëjmë një sallatë molle, apo jo Shef Arvi? Baza, më saktë shtesa, do të kemi sallatë molle me mollë të egër, sepse do futim dy variante. Molla e egër ka një veçori. Ruhet më shumë sepse është dhe trup më tërë bogër, ka dhe më pak përbërës ujë brënda, ka dhe më pak spërkatës. Mos të fare. Është në gjëndje të egër. Të egër komplet, totalisht, ruhet në një afat kohë shumë të gjatë. Kjo e bën edhe më të veçanë, duke qenë se e përdorim dhe e ruajmë, si moll të thatë, duke e tharë mollën, duke i shtuar, ullur presion atmosferik. Dhe imagino, koncentrati është ende aty, brënda. Aty është brënda, shia, po të shikojmë lëkura, dalon, e kuptoj, kjo është në mënyrën më artizanale të mundshme, pra e kemi prerë në copa dhe kemi tharë. Tharët në diell, tani më ka dhe tharës suplementar, mund t'i shtem dhe aroma suplementare, ose vetë molla në përbërës në ndryshëm, jep sidomos në kuzhinën tani më alternative të restoranteve, është një përbërës, sidomos molla e egër, përbërës në përfumosjen e ushqimeve që nga peshku dhe deri tek qenë gjendet kollaj në treg, është e vështirë për të gjithë? Gjendet me një farë porosie, mund të bësh porosi që unë dua diku të marrë më të egër. Nuk është shumë e përhapur në treg, më shumë e gjem të thatat në treg me të çmimin nga 150 lek deri në 200 lek të rinj, por në formën e freskët varet edhe si pas kërkesave, është me një çmim shumë më të lirë nga 500 lek të vjetër deri në 1000 lek të vjetër.
për vlerat që ka dhe ato që do zbulojmë në gjatë emisionit të ditës së sotme, sugjerojmë që ta përdorim ata që na ndjekin. Bën kompost të mrekullueshme, gliko të mrekullueshme. Nga që është e vogël, glikoja e mollës së egër bëhet totalisht kokër siç është, dhe deri në glikojë mirëfillt, përdoret shumë në zonën e Shqipërisë jugore. Kemi këtu që është bashkë me bishtin, bashkë me barat e prerë. Për sallatën e sotme me mollën e egër, kemi përdorur do përdorim të dy llojet e mollës, edhe të thatën po edhe të freskëtën. Kemi përdorur iceberg, sheg dhe uthullën që do e bëjmë një salcë dressing përsëri me uthullën e mollës. Një gjë komplet e veçantë, do plotësoj aromën, shijen dhe do japi atë yndyrën përkatëse që duhet të ketë, mos ta dalë një sallatë e thatë. Dhe mos t'jedhim vetëm vajnë ulliri, po t'a bëjmë një dressing disi veçantë. Kemi marë iceberg. Iceberg është tani më njihet nga shumë anvisat tona. Është një vazhdimësisht një gjë ndërmjet e lakrës së bardhë dhe sallatës jeshile. Nuk ka fjalë tjetër për ta përcaktuar përveç icebergut? Terminologji shqiptare, jo, nuk ka. Mund të thotë sallatë më e ngjeshur, sallatë e vogël, nuk është sallatë jeshile. Ka vlera ushqyese të barabarta apo thjesht me sallatë jeshile. Por është një hibrid, si thua, është hibrid dhe jeton më shumë sallatë jeshile. Mund të ruhet në frigorifer me gjethen e kputur ose jo. Ne do të tregojmë tani mënyrën se si do ta bëjmë sallatën. Do kemi një tas përzjeje. Dhe me që kemi produktin iceberg, japim dhe disa informacione dhe mënyra se si mund ta përdorim. Mënyra e parë është ajo në formën e sallatës, po. Ne kusim me dorë, mund të bëhet edhe pak shote, shkon shumë me peshkun, icebergu. Shote e kaluar pak në tigan. Pa diskutim. Pjesa që mund të bëjmë është një teknik shumë e veçantë, icebergu shumë i butë, nuk të lodh në bërje, është futja e gishtit të madh poshtë rënjës, edhe eqja totalisht e rënjës. A ta bëjmë këtë pjesën? Shpërbëhet totalisht. E bëron tani, marim icebergun të edhe. Marim pjesë të icebergut, cilë mund të arruajmë të pjesën të një angel, për maksimum një javë jeton, dhe mi salat shumë të këndshme, unë përbëj mënyrën më të mirë të mundshme, pa përdorur thikë fare, përveç të ke molla egër. Nga duhet kaq, jo më shumë, iceberg. Me që jemi tek salata, duhet shëshëroj qdo ditë salata, menu tona, vaktet tona. Ose supa. Ose supa. Pra, o supa, o salata. Ose dhe të dyja bashkë, diçka që na duhet, diçka që ka në organizmi. Koa në kuzhinë është jetë gjatësi. Koa që ne do ushtrojmë në kuzhinë, në përditësi, të zjatë jetën. Është gjë më e mirë, investim më i mirë për veten tonë. Më i mirë, më i shëndetshmi. Është respekt ndaj vetes rreth parë të merresh dhe të gatuash. Nuk jam kundër ushqimeve të gatshme sepse teknologjia ushqimore ka arritur të realizojë pothuajse të gatuara, por gjithsesi kur kemi mundësinë, qefin, dëshirën dhe sigurisht ingredientët me një lexim, me një shikim dhe një marrje informacioni mund të gatuajmë pa. Interesante është se si kalon koha shefarvi, deri para disa vitesh mezi prisnim të vinin produkte të importuara, produkte nga jashtë ne ti provonim, kishim atë kënaqësinë të provuar gjëra të ndryshme për mos përmendur emra. Dhe vjen një kohë mbasi kemi zëruar gjithë këtë pjesë, ne kemi kuptuar se sa dëm na bëjnë produktet e paketuara, produktet që rrinë gjatë në supermarkete, kemi filluar të kuptojmë se do duhet të shkojmë patjetër drejt bios. Edhe pse jo drejt mollës egër? Gjërat më organike, gjërat më të mira janë organiket. Organikisht pranueshme nga organizmi, jo se hahet diçka. Alternativat që sidomos na bie sot përgjegjësi të japim për mollën e egër, sepse ka vlera kurative, vlera ushqyse, antioksidant të mrekullueshëm dhe është diçka komplet ndryshe. Një gjë që ndoshta nuk mund ta bëjmë përditësi, por për diçka ndryshe ne mund ta bëjmë. Dhe me që jemi tek molla e egër ka efekte çuditëbërëse, duhet të thënë, në konsumimin e saj, uljen e yndyrnave në gjak dhe si rrjedhon një qarkullim gjaku më të mirë. Gjithashtu është shumë e mirë për ata që vuajnë nga diabeti, është një ka një fruktozë natyrore shumë të mirë. Për mos folur pasaj njëza për pjesët estetike ku përdoret gjërësisht utulla e mollës egër. Në formën e tonikut gjithashtu përdoret shumë mirë për të pastruar edhe toksinat, për të larguar toksinat nga trupi nëse do të konsumohet në mëngjes sipas informacioneve që kemi marrë deri tani në momentin që ne po përgatiteshim në fakt për këtë temë, por gjithsesi gjatë emisionit do të keni mundësinë të informoheni edhe më gjërësisht, edhe në mjekësinë alternative dhe disa kombinime që vijnë me
mollën e egër, por gjithashtu edhe me uthullën e mollës. Në të fakt për pjesën estetike unë e kisha tek pikat e zeza, për këtë gjëra që përdorin femra, për ndyrjen e flokëve, për parandalimin e zbokfit. Bëhet në një mënyrë të tillë, prehet molla në mënyrë në gjysëm, siç e thonë, gjysmë dy gjysma molle, dhe në të njëjtin gjë mund të punohet në fytyrë. Në fytyrë. Pastrimi që ta përdorim ashtu siç përdorim lëkurat e kastravecit, që është më e përhapura. Pa diskutim. Kjo është akoma dhe më e mirë se lëkura e kastravecit, sepse vlerat ushqimore i ka akoma dhe më të koncentruara dhe më të mira. Është gjë e egër, goxha e brisht, goxha potente. Profumin e ka të mrekullueshëm, aromën e mrekullueshme dhe tani ti e di që kam nepra, ta provoj pak me diskutim. Edhe në tretje është fantastike. Molla e egër. Sidomos për këtë efekt të tretës si ka edhe çuditërat që mund të bëj. Ndihmon. Efektin laksativ. Laksativ, pa diskutim. Që nga si mollë, po pak më e idhur. Po, jo, nuk është e idhur, është më e afërt. Ne më e afërt. Ka përmbajtje të lartë të vitaminës C. Pa diskutim. Ndaj, kjo është dhe arsyeja e atësisë. Mund të përdorë dhe si antigripë, në një konsum shumë e mirë para. Nuk përdorim. Në periudhën e vjeshtës, mund të kemi marrë dozën e durë të vitaminës C për të parandaluar një gripë. Pa diskutim, pa diskutim. Nuk është vetëm aty, Florë, unë besoj shumë që molla e egër ka një vlerë, përveç vlerës ushqimore dhe vlerës kurative, është dhe diçka e cila në një shije e cila është goxha e lehtë, goxha light, i jep një temperament, i jep një përforcim shije dhe një veçori. Në një gjë e cila do bëjmë shtesën pasaj që do jetë pjesa përmbyllëse dhe unë besoj do jetë më e mira, e bërje sallatës është dressing. Është një abinim me borzilokun, vajnë e ullirit dhe frullimin e mollën e frulluar. Paralelisht, unë do të thesha që e kam qëruar në këtë moment, kam marrë një kokër e gjysëm moll jeshile, për kaq sallatë do bëjmë, moll jeshile, falem, moll të egër, i ka marrë pak të pjekura, jo shumë të afta, të ketë maksimum sheqerin fix para kalbjes, të ta presë në strishe shumë të holla, që kur të meret bashkë në pirun me salatën për të futës një kafshat, të ndijesh 2-3 copat e saj brënda. Interesante, me këto dy kafshatat që provova nga kjo molla, më ka kujtuar komplet fëmirin. Po. Dikur kur... ato mollës e presta. Dhe ta themi vidhnim me kuptimin e mirë të fjallet. Mollës e pa bëra ende. E pa bëra ende. Ato mollës e presta, që nuk shna rigu pikin e kulmit, edhe ne ikin shumë qefti. Dhe gjithmonë mollët e komshiut, ishin gjithmonë më të mirë asa dhe tonë. Më të mirat. Mollët e komshiut. Kombinimi i mollës së tharë, është molla e egër, një koncentrat i mirë, është edhe anti-plakje, anti-rudhë, kështu që për femrat edhe për meshkujt sugjerohet shumë për një rinit të përhershme. Tani, çfarë do bëjmë? Kjo është sallata. Kjo është sallata. Në një moment dhe jelim e shpejt. Pa krip. Po. Që përveç se me iceberg mund të kombinohet edhe me llojet e tjera të sallatës. Pa fundësisht, me latër, me salat jeshile, edhe me rukula mund të qakullohet, mund bëhet me aromatizues suplementar, me selinot freskë mund të agrim, me djath të bardh, me pomdorini mund të jedhim e tjere tjere. Ne kemi gjetur një alternativ shumë të mirë. Ndoshta që mund mos të kishe shkuar mendja dikujt, me iceberg. Tani, unë duhet të marë, përveç se kemi uthullën e mollës, një nëm produkti mollës, një ferment i saj, i cili është goxha i mirë absorbushëm nga organizmi. Është një antioksidant i mrekullueshëm, pastron dhe ndimon shumë gjakun në aparatin tretës. Ndimon aparatin tretës për tretjen e ushqimeve me përbërje mishtore, për jarën e mishit kuqe e tjere tjere. Dhe salata, në qofë se du të shëqyrojmë si paraprires në të tryezën tonë të drekës, një salat të tilë, sigurisht do të ketë o një mish o një peshë, se shkon shumë. Dhe me sa di unë nga informacionet që kemi marë para prakisht, është dhe një pastrues shumë i mirë që parë. Për para se fillon dhe emisioni, unë zakonisht bëjë këto punët e shpisa, për përpishat pastroja bankon, ku kishtë ngellur pak... Ta si na binde me këto punët e shpisa. Ku kishtë ngellur pak panxarë nga dita e djeshme, e papshirë mirë, dhe për mundohesh aqë shumë për ta pastruar, sa nuk e arrita do. Dhe vjena njeza më të to Flori, nuk e di i themun qfarë, pastruat sa me uthull mollet e egrë. Ta shi binde të gjithë me këtë ta njezë. Edhe specifikova me uthull mollet të egrë. Gjeni uthull aty. Dhe bëjmë probën, se ishte shumë e mirë në pastrimë. Në më pak se 30 sekonda. Ja qfarë bërnë. Ne ja arritëm që ta pastronim bangor. Edhe pse, këmë kjo është një sipërfaqe e vështirë, se ka prerit. Unë po e bëj tek duart, me që ne femrat zakonisht e pjesa e duarve dhe evitojmë.
Dhe bëjmë provën. Prova është e tillë. Prova është e tillë. Thjesht, thjesht. Jepim? Dhe në kohë rekord, i kam duart e pastruara. Do më dhënë, acidi acetik që ka brënda uthulla e mollës, që është shumë i domosdoshëm për organizmin, që e marim në format ndryshme, por në momentalisht në e marim nga uthulla, tani, është diçka... Flori pastron të avrim. Diçka një... Dhe imagino sa mirë i bën lukurës, ajo që përmëndëm pak më parë. Më mjësë të drasë spresë, të të më spresë. Dhe shi sa shpetë. Interesant shumë. Nuk, gjithërtimet. Nuk largohet asë njerë nga studio jonë, njësur nga dita e sot me uthulla e mollës e ikë. Për pastrim. Atere, do marë borzilok të freskët. Borzilok. Kjetë të borzilokut freskët. Do marë mjaftushëm. Unë dhe Flori e adhurojnë borzilokun. E kush nuk e adhuron? Kripën. E Shqipëria e Mesme, ma kujto paka njeza si i thotë borzilokut. Selfion. Selfion. Edhe më të bukur. Selfion do i them dhe unë, nisur... Këti mutur mollë. Se nuk i thonë nane? Si i thonë? Nane. Kështu mbaj më ndunë pak. Të di, ne i themi selfion. Selfion. Nga Shqipëria e Mesme, nga Shqipëria e Mesme. Shumë e më ndunë. Se na dole edhe nga Shqipëria e Mesme. Do jetë vaj në ullirit, uthull në mollës. Tani, më shuaj dhe një kuriozitet. Pak kësfare ujë. Po, pak kësfare ujë. Të bëjmë masën kremoze me borzilok, me selfion, me vaj ulliri dhe uthull molle të egër. Do ta kalojmë në grirje, në frullim. Në frullim. Po. Të bëjmë një dressing shumë të këndshëm, shumë aromatik, me shiet plot. Një dressing kam përshtypjen. Në qoftë se e duam, ta bëjmë dhe këtë eksperiment, këtë provë, në qoftë se e duam akoma edhe më të fortë shije, me një të dytën e mollës tjetër që na kanë ngelur, me gjysmën e mollës, mund ta edhim, ta furlojmë brenda dhe i bëjmë një shije më potente, më të aftët, por më të ëmbël, sepse uthulla është goxha më e aftët se vetë fruti. Duke parë këtë dressing, me këtë ide fantastike, po ja të mbaroj frullimin dhe do të bëj një pyetje. Mund të përdoret si marinim tek një fileto peshku ose fileto pule? Dressing që realizove? Shkon shumë me mishin e bardhë, i kërën në kokë kur i thonë. Shkon shumë me mishin e bardhë me peshkun. Si salat është një paraprirëse e pjatës kryesore. Po, që ju thatë pak më parë që duhet të bëjmë të kombinuar me një fileto. Dhe është një gjithë shumë e këndshme, shumë e mirë. Pra mësuam dy receta. Njohëm deri tani paka shumë mollën e egër, produktin e ditës së sotme dhe disa nga vetit, por specialistët e fushës do të na i tregojnë edhe më gjërësisht dhe më në detaje këto efekte dhe bëjmë hedhjen e dressing. Kësë qëke? Flor, do të aprovojmë ne? Po, do të aprovojmë. Mund të aprovojmë këtu nga lukë e rëtë, një lukë të vëndër? Si duket? Në vepër. Gjeda joshia e borzilokut, një magji. Shkon me taftën e mollës, mund t'i edhim si pa farrat ndryshme, unë të sugjeroja shumë, i shkon shumë pinoli, i themi farrat e pishës, është një gjë shumë e mirë, alternative mirë. Bëjmë një përzjerje normale, me lukën e drurit, që uroj t'i gjejmë, apo kemi. Janë aty ku i ke vendosur. Me detaje për çdo... Nëse mendoj njerëzit do arrit se s'kemi lukë druri. Po pra. Për çdo detaj të studios, për vendosjen e bukur të gotave, të pjatave, të kavanozëve me makarona, me oriz, ka menduar Arvi. Për pastrimin, mirëmbajtjen, ndihmon Flori. Ja, unë jam ai që i rregulloj këtë. Po po. Kputa. Të besuam. Atëherë, alternativa që kemi zgjedhur ne sot, siç e thashë, mund të jetë me fara të ndryshme, mund të jetë me frutat ndryshme suplementare, qoftë edhe me një kumbull që i shkon shumë, të prerë hollë, me ato kumbullat e kuqe që kemi qefë gjithë. Në alternativën më të mirë që kemi, për sot, që e kemi dhënë dhe sugjerojmë, është djathi grana dhe shega në frigorifer. Shega gjithmonë në frigorifer. Sa do të thoja, po mendova se më zotit e shumë i zhuar. Shkon dhe me nuancat e fustanit, më duket se Arvi, që qëfar kemi veshur. Se të kombinon. Po e shikoja saladën edhe po mendoja, nuk ka një diçka të ëmbël, një element e ëmbël për të thyrë gjithën këtë, dhe më thënë të shien e gjelbër që kemi patur, por pas ka sheg. Shega. Dhe kjo e specialiteti im. E di, hapi frigoriferit. Është fruti i stinës e vjeshtës, që në fakt sugjerohet shumë që në momentin që është në treg, në Shqipëri kemi sa të duash,
ta përdorim, ta pastrojmë dhe të marrim një sasi të konsiderueshme të këtij fruti. Antioksidant. Antioksidanti numër 1. Elizir i bukurisë është quajtur ky frut. Mënyra e vendosjes brenda është një perë, një dhuratë natyrore. E vendosur brenda në frut, ne kemi këtu. Pa. Tani, pamja më kujton sallatën Cezar. Mund t'i shkonin filetët e pulës gjithashtu në sipërfaqe. Atë po thoja. Atë po thoja. Wow. Atë po thoja. Kemi filluar të sinkronizohemi shumë mirë. Mishë merrem i vesh. Kjo është sallata, mjaftueshëm dresi, mjaftueshëm yndyrë, parfume dhe aroma të mrekullueshme, alternativë e mrekullueshme për anvisat dhe për çdo kënd që mund dhe nuk ka kohë, që dëshiron por nuk ka kohë për të ngrënë diçka të shëndetshme, diçka të shpejt. Mundësia që të paktën ky formati i ynë jep është kjo kuzhinë alternative e shpejtë, e mirë, e shëndetshme, por mbi të gjitha e shijshme, duke pasur një respekt ndaj natyrës, që dhe natyrën ta respektojmë, ta respektojmë edhe ne. Dhe sigurisht duke i servuar gjithmonë produkte që nuk i ka shkuar mendja, që mund të përdoren në kuzhinë dhe të kombinuar, gjenden edhe për të gjitha vlerat ushqyese që ato përmbajnë. Unë nuk i rezistoj dot kësaj pjate, po ulem në tavolinë ta ha. Rezistoj ke? Mund të më japësh një pyrë? E para priu. Do hash vetëm në vizë? Jepi lugën e drurit që mos ta haj dot, që të na ngeli me sallatë. Po shkoj ta vendos në tryezë dhe po e shijoj, pak nga pak. Mirë, që Anjeza shijon sallatën, ne ç'do bëjmë? Të rëgojmë në imbarsalet? Jo. Unë të më mirë të shojmë një klip. Është një ide shumë interesante se si mund të lidhet molla e egër me mëlçit e rosës. Do të kemi shef Fundim Gjipalin, gjithashtu Miki Joni personale dhe i shefarvit. Do të shojmë një recetë se si ekzekutohet dhe se si arrijet si të lidhet me mollën e egër. Ndjekim klipin dhe këthejmë pas pak. Përshëndetje, sot du përgatis një recetë me një frut shumë të veçantë, që është molla e egër. Do përgatis një recetë me mëlçin e patës, kanellën, trumzën dhe uthën e mollës. Është një recetë që mund të realizoni edhe në shtëpi, fare e thjeshtë, po duke respektuar disa rregulla teknike. Shpresoj që tregimet e mia në këtë recetë të jenë të duhura në shtëpi. Tani fillojmë me përgatitjen e pjatës. Do hedhim në një tigan shiqerin. Do lejmë ta karamelizojmë, në fund do ta shuajmë me uthën e mollës. Pasi kemi karamelizuar pak shiqerin, e shuajmë me uthën. Mollët janë të lara, i kemi larë më përparë, disinfektuara mirë. Do t'i presim në kube me gjithë fara. Filloj me karamelizimin e mollës. Tashme karameli me uthullën e mollës është gati, sepse uthulla e ndimon me i dhënë një shije pak më të fortë, sepse shija e mollës egër është pak e athët. Tani vendosim në zjarë të karamelizohet mirë, dhe sa është e zjarë. Pastaj do e kalojmë në blender. Do marrim një krem, gati një reçel, po i transformuar gjithë në krem. Tani, para se me vendosë në zjarë, i shtojmë dhe kanellën. Përgatitja e pjatës ka dy faza të ndryshme me mollën. Një është molla e karamelizuar dhe një tjetër është pjesa e ekstraktit të ujit vegetal të mollës. Dhe pastaj e ngrim. Marrim mollët e egra, i kalojmë në makinerinë dhe i marrim vetëm pjesën e lëngut. Kalojmë një pjesë të mollëve në shtryllësën e frutave, që do marrim pjesën e ujit vegetal dhe do e lidhim me pak gelatinë.
Dhe rezultati final është kjo, një komposto molle naturale. Fillojmë me përgatitjen. Tani kemi ujin vegetal të mollës, që ka një profum fantastik freskie. Një pjesë të vogël do e shtojmë tek mollët e karamelizuara. Pjesën tjetër do e bashkojmë me gjelatin. Ka një profum të vërtet fantastik. Dhe me mëlçinë e rosës, molla ndihet shumë fare. Jemi gati, këtë tani do e kalojmë në blender, edhe do marrim gjithë kremin, do kalojmë në stac, dhe një pjesë e pjatës është gati. Heqim kanellën që mos prishën blender. Tani kemi mollën e karamelizuar e kemi gati. E kalojmë në setac. Që të heqim pjesën e farave. Një pjesë të rëndësishme të pjatës është gati. Do kalojmë në tigan për ta thekruar me qinë rosës, edhe do fillojmë me përgatitjen e pjatës. E kriposim pak. Jemi në fazën përfundimtare të theknimit me qisë rosës. Të japim pak përfum interesant. Në fund fare, i shtrëm në dhe trumëzëm. Jemi në fazën përfundimtare të pjatës. Dhe shme kemi me qinë rosës të thekruar mirë dhe përfumuar me trumës, mollën e karamelizuar të transformuar në krem, gjelatinën e bërë me lëngun e mollës dhe fillojmë me përgatitjen e pjatës. Zakonisht me foie gras shoqërohet gjithmonë me bukë të thekruar, por ne kemi përgatitur disa thërima buke të zezë. Thërime dhe buës. Kam disa lule të thata, që ka dhe lule molle, që janë të thata, zakonisht i përdorin për dekurime. Fund fare, vendosim një kripë trash.
kjo është pjata e përfunduar. Siç e pam edhe me fruta shumë të varfra, mund të përgatiten pjata shumë elegante dhe shumë të shijshme. Molla e përpunuar në dy mënyra të ndryshme, bashkë me foie gras lidhin shumë. Besoj po edhe me kafshë të egra mund të shkojë shumë mirë me fazan dhe me shumë gjëra të tjera. Prandaj duhet të ndiqni programin në shtëpinë tonë sepse aty jeni plot surpriza çdo ditë. Faleminderit.